Chrome. Всички е мяло, че имаш права контрола на въздушна. Какво? И лютен да че мрой на банес. От не бед паранконим. Пръщо проблем, че да ти е по-нечи да не сте. Нямата начин вече не искаш така. Раз се джато штриме в контроли, че да отбеям ваш димиш. Тук жен да ми не банес. Дон да шкло не си пас лаки на умати. Пъде шкора да хрема. Всички е мяло, да ти имаш права контрола на въздушна. И лютен да че мрой на банес. Вед паранконим. Защо проблем, че да успеете до телефона, не осъщи на изтенянта, не осъщи на изтещата? Тъшко е, палендейтаме. Инспектори и зона си ям. Трудно, а мунто дали ще бъдем пак контролим? По, по кое? Шнеде, сега люа. Сега ми ардо ерте тия, че опен контролуа. По руем, че тия не ми е на шнед. Пър, защо проблем, ми автони, че те мисле щатам, после че не сте мятам. Раз се нук до джен, тъй контрол, до дъшкора ми си бас актит норматив. Дъшкора, палендей. Галё, бе. Ами инспектори и зона си, ама му били пак те дера и лютен? Галё, ми си галю, ак ми. Ани си че дини пър маса кундър ковидит, лютен с батони ми рито, дера? Се, на раз се коста кова ни яш, че не ви им хер тиедер. Ами ви джен банес, лютен смели маса административе пър тъй жер. Dhe më rëndësishme janë që ju të keni shëndetin mirë dhe gjitha kjo po bëhet për shëndetin tuaj. E vërtet. Nëse do keni nevojë për diçka nga ana jon, jemi të gatshëm. Do të thosha që është një vlerësim i madh nga ana juaj dhe nga ana mjekësisë. Dhe ju uroj një punë të mbarë dhe të qofshit pa lodhur gjithmonë. Për çdo gjë jemi konsciente dhe to që po kalojmë është shumë serioze dhe them që duhet marr masat pak a shumë për gjithë. Po ruajmë, po mundohemi të ruajmë nga gjërat e tjera. Juroj gjithë mirë dhe shkuar. Faleminderit. Si jeni? Si jeni? E kemi ardhur për komunikuar me ju për të shkuar të masa. Që të mos vini jashtë që kemi folur. Dhe fundi për fundon e ja fatë të komunikosh me qitë e shtatën. Që të konsultosh për sëri me ta me këtë mbaron e në periodo. Në rrasë të tharë e bejtë vetë të time. Shumë dhe dhe. Se nuk jetë të e këtu dhe të diti. Nuk në time ke. Do të komunikojmë prati nëse. Regu? Të shkuar. Lëve, si galuar, si e në mirë. Tani si që dini kemi ardhur për masat kundra Covidit, që gjithmonë duhet ndodhej në banesë, nëse kontaktojnë i jashtë, do mjeni masë administrative për këtë pjesë. Dhe nëse keni nevojë për diçka, numrin tonë e keni. Dhe përsëri do telefononi edhe 127 edhe 129. Dhe më rëndësishme është që shëndeti juaj të jetë mirë, se për këtë interesohemi dhe ju uroj gjithë të mira dhe të shtuara, qofshi të mirë. Shëndetje. Inspektori i zonës jam. O kam ardhur për kontroll për verifikimin tuaj, tani më ke hija juaj. Përshëndetje, si që kemi komunikuar dhe në vazhdimësi, të zbatur regullat, të lutem, duhet bëni kujdes, në çdo rast që mund të konstatojni që keni shkelur të regullat, do mani përgjithësi si pas titit. Po, ju falem dhe. Falem dhe për një kuptimin, jërë bashkë.